Rezultatet e një studimi mbi hyrjen dhe ndikimin e letërsisë latinoamerikane në kulturën shqiptare gjatë periudhës së socializmit janë prezantuar në një seminar shkencor i zhvilluar në Bibliotekën e Universitetit të Shkodrës. Studimi është realizuar nga pedagogja letërsisë Brikena Smajli në bashkëpunim me studiuesin spanjoll Emilio Saborido. Studimi fokusohet kryesisht në mënyrën e ardhjes dhe prezantimit të autorëve latinoamerikan në Shqipëri, veçanërisht atyre kuban, si dhe në pasqyrimin e realitetit shqiptar të asaj periudhe përmes shkrimeve të këtyre autorëve. Jemi ndalur edhe tek librat e udhëtimeve apo shkrimet e udhëtimeve, sepse autorët latinoamerikan, ndër të cilët më i njohur është Jorge Amado, që kanë udhëtuar në Shqipëri dhe kanë shkruar pastaj për Shqipëri. Edhe këto janë pjesë e studimit se si është projektuar Shqipëria atje dhe si e kanë parë ato Shqipërinë dhe si kanë shkruar për ne, edhe për ne ka rëndësi një gjë e tillë, një qasje e tillë. Si kanë ndikuar disa autorë në atë botim të kufizuar në autorët shqiptar. Një ndër gjetjet paraprake të studimit tregon se në kontekstin e luftës së ftohtë, qarkullimi i letërsisë latinoamerikane në Shqipëri, ashtu si edhe në vendet e tjera ish-komuniste të Europës lindore, ishte i kushtëzuar nga politika kulturore dhe procese editoriale që përcaktonin në mënyrë selektive se cilët autor dhe vepra mund të hynin dhe të bëheshin pjesë e fushës kulturore kombëtare.